deixava de me tiquear. Deixava de tiquear në shpi. Lotët e kësaj voglusheje do të na bëjnë që të thyejmë rregullin e vetëm të këtij programi. Po i do ikim bashkëria çketi me mua. Jo, mori kuq. Dy vëllezër, tifozët më të zjarrt të derbit Partizani Tirana, marrin një letër të çuditshme dhe takojnë idhullin e tyre. Një vizitë e papritur në shtëpinë e Fioralba Ponarit. Fioralba! Fiori! Fioralba! Njerëzit më të dashur e zgjojnë nga gjumi dhe i plotësojnë dëshirën më të madhe. Lot, gëzim dhe dashuri në kohërat e COVID-19. Sot një episod për të mos u humbur në Më thuaj një dëshirë. Me surprizat të një pasnjëshme dhe emocionet fort. Pastrimi i shkollës Gustav Mahler nuk është një prej dëshirave më të zjarrta të Fiorit. Por për t'u nisur ditën ndryshe voglushëve, ajo është e gatshme të hyjë shkollës nga cepi në cep. Përshëndetje. Jemi gjeru? Përshëndetje. Do sot kam filluar. Vazhdoni. Nuk duket se ke habitur, se thar si ka ardhur te shkolla jonë. Mu duk në fillim si pastrose e vërtet. Do apo një gjithë këmë koridorin. Ajde, Nikela Maja, kaloni. Pak shpejtë si do më apuni me këmë vëndin. Tak, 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 tak. Thosh, në ishte në impastrojës e re, po kur pash kameraman aty, thash janë ata gazetarë që do vinin. Më gjithë si Kela Maja. Më gjithë. Suksese sot. U çudita, pëtet, se ashtë që të bënë kjo këto. Ku sa punë e losh me kjo e sanitarës? E jeni provuar me njëra prej jush? Jo. Jo? Profesit e nari dhe të shkaj një shpi, nuk është. Jo, do të apuje në jetë profesion të tjo? Nuk e di, nuk besa. Pse jo? Sepse në dretë e mija janë ndiku tjetë. Falem, rëshketi për shumë. Të bëm një pediatre zonja dhe aktore. Pediatria nga aktrimi në kulli dhe në bashkë. E po, në aktrim, mund të kesh shumë role, edhe mund të kesh edhe si pediatrë. Edhe pediatrë. Do të aprovosh edhe në jetë edhe në aktrim, no? Po. Pale, ku bënd të sikur ishte vërtet pas trusë, do kesh shumë e të gjithme. Dyja. O, të razovatëse, se po ma puni vëllin gjithë shenja. Ma mi me kje pas truset ti gazetare, se të kemi parë në televizor. Në regu, me shënë se më zgulluat, dua që të shkoni lartë, të thrisni gjdo fëmi, të njoftoni gjdo fëmi, që po ju presë në borë. Vrapuam, shkuam të klasa, i lajmëruam të gjithë për të shkuar në borë. Mirë se vini në Më thuaj një dëshirë! Mos haroni, ky program ka një kusht. Dëshira nuk mund tjetë për ju, por për dikën tjetër. Jemi të qartë! Thank you.
Përshëndetje! Tani un kam nga një yll për secilin prej jush dhe me zi po pres lexoj dëshirat tuaja. Jeni gati? Po! Hanjer, që pa shkruajmë këto? Unë dëshiroj që familja ime të jetë më e lumtura në botë. Më e lumtura në botë? Kisha pak emocione ku po më pyes të fiori. Unë gjenë kërna për primi që kam. Si do të bëjeti familjen të në më të lumtura në botë? Në të qafuar që do të ditë. Ha, baroma. Qa ke shpirur njërë, ta shofim? Unë kam shkruajdu, dëshiroj që të bëhem astronaut për të rritë. U, qa dëshire! Edhe të shkoj në hënë të zbuloj alienët. Në hënë do i zbulosh, shumë? Pa. Shiko, shiko. Alienët, unë i mendoj, janë gjyrje shile dhe sytë i kanë sa maska. Po mirë tani, unë thash që kjo këtu nuk duhet ishe një dëshirë për veten. Duhet ishe një dëshirë për dikë tjetër, që ti do shumë. Hmm? Po, po. Hmm. Astronaut nuk dua që të bëhem vetëm unë. Po, edhe një shoku im të ikim të dy bashkë. Po ma lasi të dojë emisioni që të ma tregoj alienën dhe jem shumë i lumtur. Gati për dëshirën tuaj. Po! Hajde një këtu shpejt. Prit, kjo është për mua, vetëm këtu. Këtu të merë një mirë tani. I pari që mbaron luan me mua. Mbarova. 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 I pari. E dërzuba. Për mua më pëlqen të luaj atë loj loje në plajë më shumë. Lori, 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 Lori. Fiori të pres për një loj tjetër. Herën tjetër do fitoj unë. Lori, Lori, Lori. Unë doa t'ju bëj një dasën prinderve. Ata i thonë njërë tjetërin shpesh këto fjallë. Zemër, si a kalon, qëfar po bën, pyesin njërë tjetërin, pra i marrin njërë tjetërin shumë shpesh në telefon, shkëmbin mesajët të bukura, edhe këto e kuptoj unë që ata duen shumë. Dëshira ime është që kjo bot të këthi në normalitet. Sot nuk është një ditë si gjithë të tjerat për Anjën e vogël 8 vjeçare. Ajo ka njoftuar Taatin që të vi ta marrë më herët se zakonisht nga shkolla, pasi ka humbur çantën e saj të dashur. Desha vetëm të ikja. Desha të ikja në shtëpi. Dëshira e saj më e madhe është që të gjejë çantën dhe të shkojë në shtëpi. Po unë do të ikë tani. Desha të ikja të shtëpia, të bëja detyrat, të merja dhe çantën, të merja librat edhe të filloja detyrat edhe pastaj të takoja mamin. Anja ka njoftuar përmes orës me telefon, jo vetëm të Atin, por edhe të ëmën. Staj më merë Anja se ka një orë telefon, edhe që ka me mami thashun, po nuk e di, tha, jam më mërzitur, tha nuk po gjej çantën, edhe po çante. Se Anja shumë tip i ndjeshëm, çantë direkt për gjërat më të vogla. Meqense çanta e saj nuk po duket gjukundi, e pyesim se si do ta dëshironte një çantë të re. Desha që çanta ime të ishte roz dhe të kishte me Barbie, edhe brenda të kishte libra. Kuletëm ta kisha me Barbie, libra të ishim me një vështjelë se këshu,
Roz? Që nga nisja e këtij programi, kushti ka qenë një dhe i vetëm. Dëshira duhet të jetë për dikë tjetër. Megjithatë, për të kthyer Anjës busqeshin e humbur, vendosëm që ta thyjmë disi këtë rregull dhe nuk humbëm kohë. Menjëherë pas rrëfimit të saj, gjetëm një çantë ashtu siç ajo e dëshironte. E mbushëm me libra, fletore, celulapsa dhe po e dekorojmë parkun rinia me elementë Barbit, kukullën e saj të preferuar. Ajo ka për të surprizuar shumë, është një gjë shumë e veçantë. Është nga dekorët faktikisht preferuara të shumë personave, vajzave të vogla, por jo vetëm, por edhe të rriturve. Dekori po tërheq vëmendjen e të vegjëlve në park. Unë po luaj me një shok, pastaj ju pas juve që po bëni diçka shumë e roz, edhe thash ju shikoja. Nuk e dija çfarë ishte, më dukeshe si dollap. Ndërkohë jemi duke pritur Anjën e vogël edhe mezi po presim që ta shohim reagimin e saj edhe jemi shumë të sigurt që është një surprizë që ka për të pëlqyer as masë shumë. Hey Ken. Barbie jam. E mban mend Anjën e vogël? Anjën që na emocionoi gjithve gjatë rrëfimit? Që kërkonte çantën e saj të vogël roz? Sot kemi vendosur që t'i bëjmë një surprizë. Situata është shumë emocionuese këtu, unë kam shumë fëmijë kurioz. Si në Kalamaja? Mirë! Dhe gjithë po presim Anjën. Të po... Derisa Anja të vi, njemi me një tjetër dëshirë. Desarti 11 vjeç ka një dëshirë për vëllain e tij 13 vjeçar që stërvitet në futboll në rolin e portierit. Kemi një 11 metrësh miq. Apo jo. Thuhet kështu. Jo, shumë mirë. S'bëj unë për komentatore, ndjej. E unë për vetë kam ndjekur Shako Hoxhën, që hajde një herë si bën Shako Hoxha, ma thuaj. 11 metrësh miq, ka marrë çikalleshi dhe është penguar nga lengled dhe tani ka 11 metrësh. Jemi në rezultatin 4-0 të dashur miq dhe shpresojmë për një gol nga çikalleshi nga 11 metrësh dhe çikalleshi juan topin dhe gol! Gol! Një gol Shqipëria, 4 Franca. Cili është pjamori më i bukur në botë? Shqipërisë. Desart Meço ka një dëshirë për vëllain e tij që po ashtu shumë i apasionuar pas futbollit. Po. Cila është dëshira tona, e thuash? Okej, vllajin ka dëshirë që të takoj një nga portierat të kombëtarës shqiptare ose të Tiranës ose Partizanit dhe të marrë disa leksione nga ata. Për shembull, ke ndonjë emër në mendje? Po, për shembull Tomas Trakosha, Etrit Berisha, Alban Hoxha ose edhe Muça i Tiranës. Aha. Po mes Hoxhës edhe Muças, këtë zgjidhje? Hoxhën. Po vllai këtë zgjidhte? Muçën. Po pse? Ja në dy kampe të ndryshme. Po, a është me Tiranën, a me Partizanin. Aha, kush e di se si buxheta jo shtëpia juaj. Aha, kur jemi në derbi. Aha, njerë, më trego pak për emocionet e derbi, si për baloni. Kur shkojmë në stadium, tani e më këshu, unë për vete nga që jam tifoz mi zjatë, unë për vete shkoj të kampi Partizanit, a i për vete shkon të kampi Tiranës. Nga shtëpia marim në fillim bluzin dhe shalet dy kampeve të ndryshme, për këshu që dajnë ata që bëjnë gjiro në për Tiranë nuk e bëjmë do të sepse kemi shkollën. Nëse unë ty do të thëja të zidhe mes shkollës e futbolit, këto zidhja? Nuk e di, jam peshore barazuar. Sepse futboli edhe mund të të japi dëmtime. Po, edhe në qofë se të bën një dëmtim dhe nuk rekuperosh dot, si për shembull të këpusësh ligamentin e gjurit, shkolla do të duhet që të ecësh në jetë, sepse nuk mund të rrish me mendjen pse unë e bëra këtë dëmtim, jo kështu, jo ashtu, edhe prandaj e them që jam baraz. Nëse unë do isha Alban Hoxha, çfarë do më thoje tani? Je për të mi mirë se Muça. Nëse unë them, o Tiron, o Tiron. O Tiron, o mi bashkije. Tironësit i thonë Partizanit kush nuk kërcen është mi bash, kush nuk kërcen është mori kuq, kurse Partizani i thot Tiranës o Tiron o mi bashkrije, edhe tani neve te lagja unë i kam shokët i kam shumë e Tironën, edhe unë me i shokën tim jemi Partizani, na thonë mora të kuq ata te lagja, kurse ne i themi i kandejo mi bashkrije. Sërse ti përjeton shumë këto
epitete që jo, kanë kampet, apo jo? Jo. E shijoj futbolin ashtu si çështë. Po, pra, si sport? Po. Jo, jo si ndonjëherë që bën sherr ata, unë e shijoj vetëm si sport. Urojmë që të realizoj dëshira. Po. Pas pak, në më thuaj një dëshirë, shumë dhurata për Anjën dhe një takimi shumë pritur për vëllezërit tifoz. Do e mbaj këtë autograf për jetë.